Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha i ka kujtuar nga Elbasani dyshe Rama Meta se nuk mund dhe nuk do të shmangen përgjegjësive për premtimet e pambajtura. Në 23 vjetorin e krijimit të degës Partisë Demokratike në Elbasan, zoti Basha ka theksuar se shqiptarët mund të bëjnë dallimin mes qeverisë Partisë Demokratike dhe asaj që është në pushtet. Partia Demokratike është krijuar dhe do të mbetet partia njerëzve të lirë. Liria dallon demokratët nga kundërshtari, nga qeverisja Rama Meta. Në 8 vite, ne rritëm rrogat dhe ulëm taksat. Më shumë mjete, më shumë para, më shumë liri për të vendosur dhe zgjedhur. Çfarë ndodhi me ardhjën e shpresave të blokut? Kohë të reja, zakonet vjetra. Në 100 ditë bën atë që dinë bëjnë më mirë. Të rrisin taksat, t'ju marrin paratë shqiptarëve, t'ju marrin lirin. Rritën koston e jetesës, koston e ushqimeve, përmes shtrëngimit karburantit dhe së shpejti të energjisë. E mbani mend kur hoqëm tatim fitimin për 56% të shqiptarëve me të ardhurat deri në 300.000 lekë vjetra. Çfarë ndodhi me ardhjën e shpresave të blokut? Rrezikojnë vendet e punës nëpërmjet klimës mbytëse që kanë krijuar ndaj sipërmarrjes. Kryetari i Partisë Demokratike ka edhe një paralajmërim për dyshen drejtuese të koalicionit qeverisës. Po ju them në emër të çdo demokrati këtu në Elbasan në gjithë Shqipërinë. Mos luani me fatet e shqiptarve, mos luani me jetën e shqiptarve, sepse do t'ju dalin pre hundësh votat e marra, të blerat dhe të grabiturat. Lideri i opozitës theksoi në fjalën e tij se për të shmangur llogaridhënien, qeveria çdo ditë po godet lirinë e qytetarëve të fituara 23 vjet më parë. Atëherë, ku nuk jep dot buk, jep u gjak, thonin romakët. Kanë filluar me goditje të një pasnjëshme të themeleve të shtetit ligjor, konsensusit politik, të vendimeve të gjykatave, të institucioneve të pavarura, kanë vazhduar me goditjen e themelit demokracisë që është vota e lirë. Asnjë fije shpresë, asnjë shkëndij optimizmi nuk është ndezur nga kjo qeveri. Varfria, mjerimi, papunësia, mungesa e shpresës për të nesërmen kanë ngritur sipas zotit Basha një frymë revolte në mbar vendin dhe ka kthyer sytë e shpresës së shqiptarëve tek Partia Demokratike. Një frymë revolte po ndihet. Po ndihet e do ndihet më shumë, e po ngrihet dhe do ngrihet më shumë, sepse njerëzit e lirë, mbi gjithçka çmojnë dinjitetin, dhe njeriu me dinjitet nuk e pranon dhe nuk do ta pranoj kur mashtrimin. E ndaj shqiptarët gjithmonë më shumë po i kthejnë syt nga demokratët. Ndaj edhe procesi i arshëm zgjedhor brenda radhëve tona merr një rëndësi kapitale. Basha theksoi se partia që drejton do të rinisë misionin e lirisë, zhvillimit, misionin e Shqipërisë Europiane për të cilën lindi dhe do të mbetet gjithmonë Partia Demokratike.